Din cauza aprofundirii, în baza neînvigine peze de nantifica 3 codul proceduri penale, de neînvigine peze de peste codul proceduri penale, vendos. Eftësimi të liqëm të arrestit të flagrantës se përmirë në eshtetësit Klaus Sakov. Saktimin e masë të sigurimit të arrestit të burg, në formin e përkipit të tepi kodit procedurës penale. Arrest me burg është masa e sigurisë që ka dhënë gjykata e Beratit me ditën e sotme për 29-vjeçarin Klaus Sakolli, autorin e vrasjes së 22-vjeçares Denisa Demaj dhe plagosjen e vëllait të kësaj të fundit Edison Demaj. Sakolli ka pranuar krimin para togave të zeza, ndërsa ka theksuar se fakti që familja vajzës e refuzon të përdhëndër e shtyu të kryen të këtë vrasje. Prindrit e Denisës nuk e pranonin lidhjen tonë, kisha kërkuar disa herë të takohesha me to. Atë ditë u nisa te shtëpia e saj, kur ndodhesha para banesës, i rash disa herë telefonit, por ajo nuk më përgjigjej. Hyra me forcë në banesë dhe debatova me të dhe të vëllan, pastaj i qellova me armë në nerva e sipër, ka thënë para trupi gjykues 29-vjeçari. Në seancë nuk morën pjesë të afërmit e Klaus Sakolli dhe as ata të viktimës, ndërsa ambientet e gjykatës ishin rrethuar nga forca policie për të shmangur ndonjë hakmarrje të mundshme. Ai tashmë akuzohet për vrasjen në rrethana cilësuese, ndërsa ka pranuar se në këtë krim nuk ka patur bashkëpunëtor. Mes natën e 12 janarit Klaus Sakolli ka shkuar në shtëpinë të dashurës së tij Denisa Demaj dhe e ka ekzekutuar këtë të fundit me automatik, ndërsa plumbat kanë lënë të plagosur vëllain e saj Edison Demaj.